Drejtori i përgjithshëm i zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme ka zhvilluar një vizitë pune pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, ku dhe ka urdhëruar pushimin nga puna të dy punonjësve. Pranë portalit elektronik që qeveria ka hapur, i njohur si portali bashkëqeverisës me qytetarët, njerëz të ndryshëm kanë depozituar ankesa të shumta për punonjësit e hipotekës, kryesisht lidhur me vonesat për sa i përket procesit legalizimeve, por edhe për probleme të tjera dokumentacioni. Mësohet se gjatë muajve të parë të këtij viti, pranë portalit qeveritar janë depozituar më shumë se 100 ankesa. Lidhur me këto ankesa të dursakëve, një ditë më parë, kryeregjistruesi i vendit Valdrin Pietri ka zhvilluar një vizitë blisë në zyrën vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, pak minuta para mbylljes së orarit zyrtar të punës. Burimet e sigurta kanë bërë me dije se janë shkarkuar dy punonjësit e këtij institucioni, ndërsa kryeregjistruesi Valdrin Pietri i ka adresuar kritika të ashpra që janë reflektuar edhe në media ndaj administratës, duke paralajmëruar shkarkim nga detyrat të çdo punonjësi që sërollat qytetarët. Ai ka kërkuar që prioritetet të jepen qytetarit, po ashtu i ka bërë kritike se ka mungesë komunikimi me qytetarët, që nuk respektohen orarët e mëngjesit në punë etj. Kryeregjistruesi Pietri ka kërkuar llogari për lejet e legalizimit, të cilat disa qytetarë nuk i gjejnë hipotekë. Lejet e legalizimit që kanë ndarur deri tani ku janë? Pse u thoni qytetarëve që kanë humur? Si humbisin lejet njerëzve? Mëso të ke thënë në mbledhje kryeregjistruesi Pietri. Kryeregjistruesi gjithashtu tha se kushtet e arshivës në të cilat ruhet dokumentacioni janë skandaloze. Ai ka kërkuar që të bëhet inventarizimi i praktikave të arshivës, duke deklaruar se ankesa më e parë për humbje dokumentacioni do të përkthehet në shkarkim nga puna.